Si zmjologu i njohur para Lajmëron Tërmet në Kosovë, jemi në zonën e rrezikut. Si zmjologu Shemsi Mustafa thotë se Kosova gjendet afër zonës që ka aktivitet të lartë sismik, prandaj nuk përjashtohen tërmetet në të ardhmen, por pritet të jenë me intensitet më të ulët se sa ato që kanë ndodhur në Kroaci, Shqipëri, Greqi e Turqi të tjerë. Në një bisedë për mediat, ai tha se kjo zonë është goditur nga tërmetet fuqishme në 3 vitet e fundit, bazuar në aktivitetin sismik në 3 vite që është në zonën ku ka goditur shumë vende dhe shumë territore, duke filluar nga Kroacia, Shqipëria, Greqia, Turqia. Kjo zonë në të kaluarën ka gjeneruar shumë tërmete të fuqishme me mbi 7 balë, që mund të jenë edhe në të ardhmen, mund të gjenerojnë tërmete të fuqishëm, bazuar në këtë që është zonë sismike, që është kontakti dy plakave edhe nga presioni madh, gjeneron tërmete të një paskoshëm. Por këto 3 vite patëm tërmete të fuqishëm e bazuar në këtë që kjo zonë është shumë aktive në aspektin sismik. Faktikisht, Kosova gjendet shumë afër këtyre zonave dhe që edhe Kosova mund të përgjigjet me tërmetet, por jo të intensitetit si të vendeve që përmendëm, ka thënë ai. Ai tha se nuk mund të dihet se kur do të ketë tërmete, pasi tërmeti nuk ka kohë. Tërmeti nuk ka kohë, por në bazë të fotove të rrezikut, në bazë të periudhave të përsëritjeve, janë vendet ose zonat që mund të goditen. Tërmeti i brendshëm ka treguar që ka një vjushmëri në këto zona me kontaktin e dy plakave. Pasi para pak ditësh patëm tërmet në Kret dhe kjo tregon se është një zonë shumë aktive sismike, u shpreh ai. Ndërkohë, në vendin ton Mustafa tha se do të ketë tërmete, por me intensitet ulët. Tërmete do të ketë, por me një intensitet ulët, ka thënë ai. Një tërmet i fortë është dëgjuar mbrëmë në Kosovë. Tërmeti me magnitud 5.4 ballë të shkallës Richter ka ndodhur 6 kilometra në veri perëndim të qytetit të Pollorinës në Greqi, ndërsa dridhjet janë dëgjuar në 7 shtete të rajonit. Sismologu ka thënë se Greqia është një zonë me aktivitet sismik të lartë, ndaj nuk ka qetësi.